Horoscopi në Top Albania Radio. Dashi, hëna tek binjakët do t'ju bëj aq karizmatik sa do të arrini të bindni këdo. Ju duhet të përfitoni nga 48 orët e ardhshme për të ndarë ide tuaja me shefat dhe bashkëpunëtorët për të bërë propozime ose për të bërë një kërkesë. Demi, sot do të ketë shumë të lindur te Demi, fjalë për fjalë të pangopur për dashurinë, të përfshirë në një histori emocionuese. Ata që së fundi i kanë dhënë fund një lidhje, do të fillojnë të pajtohen me të. Binjakët, sot do të ketë një hënë të bukur që do të shkëlqejë fort në qiellin tuaj. Dy ditë veçanërisht intriguese premtojnë të bëhen për dashuri, takime të reja, por edhe për vlerësimin e ideve dhe projekteve të reja në funksion të muajve të ardhshëm. Gaforia, yjet do t'ju ftojnë të shkëputeni nga jeta praktike për të bërë një introspeksion të vogël, një ftesë që do t'jetë thelbësore për ata që po përjetojnë një moment shqetësimi me partnerin dhe janë të vendosur të kuptojnë se çfarë nuk shkon. Luani, yjet do t'ju inkurajojnë të ndaloni, jepini vetes një pauzë për reflektim të dobishëm, për të pastruar mendjen tuaj në dashuri dhe në sferën e marrëdhënieve në përgjithësi. Është koha për të kuptuar se cilat marrëdhënie duhet të vazhdojnë dhe cilat duhet të mbyllen. Virgjëresha, sot hëna në kuadratur mund t'ju trazoj shumë. Mundohuni të mbani durimin tuaj dhe mbajeni për 48 orët e ardhshme. Nga e shtuna, humori do të përmirësohet. Peshorja, një hënë e bukur në një aspekt të favorshëm që mund t'ju jap një lajm të mirë ose një mundësi të papritur pune, si një ofertë nga jashtë, nga një vend për te kufive tan. Akrepi, sektori praktik do të ketë përsin mbi pjesën tjetër. Nëse duhet të lidhni një marrëveshje dhe të nënshkruani një kontratë, fillimisht duhet të lexoni të gjitha dokumentet me shumë kujdes, madje edhe shkronjat e imta. Mos harroni se Jupiteri është ende përballë. Shigjetari, hëna në aspektin e kundërt mund t'ju bëj shumë nervoz dhe intolerant. Duhet të qëndroni larg debateve dhe mos marrëveshjeve për të paktën 2 ditë. Në fundjavë do të gjeni më shumë qetësi. Briciapi, e sotmja premton të jetë një ditë e mirë, ku çdo që dëshiron të gjejë një punë të re dhe është i lodhur duke bërë gjithmonë të njëjtat gjëra, mund të përfitojë nga orët e ardhshme dhe të dërgojë CV-n e tij. Ujori, hëna do duket mirë. Kush e di nëse zonja e bardhë rezervon një surprizë shumë të mirëpritur për ju, siç është një dashuri e papritur e re. Ajo që ka rëndësi do të jetë përballimi i çdo takimi me lehtësi dhe pa shumë pritshmëri. Peshqit, sot do t'ju duhet të përballeni me një hënë në aspektin e kundërt. Jini të kujdesshëm, diçka mund të ndodhë gjatë ditës që do t'ju shkaktojë disa trazira të brendshme. Ndoshta një afërm i moshuar do të ketë nevojë për ndihmën tuaj. Horoskopi në Top Albania Radio.